Të nderuar qytetarë shqiptar, duke parë urgjencën mjekësore në të cilën ndodhemi, dua të ndaj me ju disa këshilla. Në qoftë se keni ardhur nga një vend i prekur nga infeksioni me koronavirus, ose keni qenë në Shqipëri në kontakt me persona që janë konfirmuar me koronavirus pozitiv, jeni të këshilluar të qëndroni në banesë për 14 ditë. Kjo është mënyra më e mirë për mos të shpërndar infeksionin, sepse edhe ju mund të jeni të infektuar, që nuk është e thënë që të smureni, por jeni bartës dhe rrezik për të tjerët. Çdo qytetar që në banesën apo jetën e tij do të shfaqë shenja dhe simptoma, pavarësisht faktit se ka qenë jashtë shtetit, pavarësisht faktit se ka qenë në kontakt me persona të infektuar ose jo, ose me rrethin e tyre, është e këshilluar të ndjeki këto këshilla. Në qoftë se do të ketë temperaturë të paktën për 2 ditë mbi 38.5, është i këshilluar ta trajtoj atë me paracetamol nga 500 deri në 1000 mg. Kjo në bazë të peshës dhe të moshës. Për të rriturit është 1000 mg doza, sepse nuk mjafton për kontrollin e temperaturës. Në rast se mbas 2 ditësh nuk kontrollohet temperatura, ngelet në shifrat mbi 38.5, mund të përdorni antiinflamatorët jo steroid si brufenin 400 apo 600 mg sipas peshës, moshës, dhe këtë mund ta bëni edhe nëpërmjet këshillimit me mjekun e familjes, me pediatrin ose me mjekun e urgjencës mjekësore 127. Në rast se do të keni koll të bezdisshme, atëherë mund të përdorni shurupra të ndryshëm, nga të cilët mund të jenë mukolitik nëse do të kemi koll produktive, ose Soltux, Fluifort dhe shurupe të tjera që përdoren për qetësimin e kollës. Në qoftë se do të keni dhimbje fyti, siç e tham pak më parë, veç paracetamolit mund të përdorni spray si propolis, gargar të ndryshme, paracetamol me doza të larta deri në 1000 mg ose brufen nëse ajo nuk do t'i japi efekt. Ju mund të përdorni edhe terapi suporti, pra terapi mbështetëse, siç është ajo me kompleks vitaminash, vitamin B, vitamin C, lëngje frutash, çaj, ujë, ushqime të shëndetshme dhe mbi të gjitha edhe fruta dhe perime. Në qoftë se do të keni vështirësi në frymarrje, që do të thotë jo vështirësi në frymarrje nga paniku, sepse mora vesh që kam qenë në kontakt me persona të infektuar ose me persona që janë të shtruar. Por, nëse zgjat nga disa minuta në disa orë kjo vështirësi në frymarrje, atëherë ju do të merrni numrin 127 për të këshilluar me mjekun, mund të merrni mjekun tuaj të familjes ose pediatrin për të këshilluar se si të veproni më tej. Në qoftë se dispnea do të përkeqësohet më tej, mund të ketë nevojë për terapi me antibiotik, të cilën e merrni nëpërmjet mjekut të familjes. Në qoftë se vështirësia në frymarrje ose kushtet janë më të përkeqësuara, atëherë do të telefononi 127-ën dhe ne do të vi me ekipet mjekësore për t'ju shoqëruar në spital. Në qoftë se do të keni sekrecione nga hundët ose bllokim hundësh, jeni të këshilluar që për sekrecionet të përdorni Rinostop, shplarje me ujë fiziologjik. Në qoftë se do të keni bllokim hundësh, mund të përdori nafazolinën. Në qoftë se do të keni efe, është një nga gabimet që bëhet zakonisht nga të gjithë personat, duke i mbuluar ato me batanie ose me rrobat të tjera. Efe ose dridhje do të thotë në atë moment organizmi po rrit temperaturën e trupit për të kundërshtuar virusin ose mikrobin që ka hyrë në organizëm. Pra nuk duhet të mbulohemi, por duhet të zhvishemi dhe të trajtojmë rritjen e temperaturës. Pra të masim temperaturën në atë moment, në qoftë se ajo është e rritur, ta trajtojmë me paracetamol ose si shta më parë. Në qoftë se temperatura është e lartë, 39-40, dhe nuk arrim ta ulim nëpërmjet medikamenteve, ne mund të përdorim edhe kompresat me ujë të vakët, pra rroba të lagura si peshir ose çfarëdo lloj rrobe tjetër, dhe ta përdorim atë sidomos tek fëmijët në lingujin, pra rrëzën e kofshës, në sqetulla, në qafë dhe në ballë. Në qoftë se do të kemi shenja të tjera krahas këtyre shenjave, siç është diarrea, pra barku, ose të vjella, do të sillemi në këtë mënyrë. Për diarre do të marrim loperamid ose buscopan. Pra, në qoftë se ne do të kemi 4-5 shkarkime diarreje ose më shumë, është e këshillueshme që doza e parë e loperamidit jetë 2 kompresa.
dhe pastaj mbas çdo shkarkimi diarojik një kompres. Në qoftë se do të kemi të vjella, ne mund të përdorim Reglan, Omeprazol ose Enterogermin tek fëmijët. Gjithashtu ju rikujtoj që të kujtoheni për protokollin e higjienës personale, që do të thotë, në radhë të parë ruaj qetësinë. Jemi bashkë që do të përballojmë këtë situatë, sido që të prezantohet ajo. Unë mund të jem si ty i infektuar dhe do të kem nevojë për mbështetjen e të gjithë kolegëve, profesionistëve dhe qytetarëve shqiptar. Aeros ambientin. Dezinfekto mobiljet, tavolinën, tastierën, çdo rendi që ke përreth ambientit ku jeton dhe banon. Laj duart sa më shpesh ose përdor gjel për duart. Përdor maskën nëse je në grup me njerëz. Ruaj distancën 1 metër deri në 2 nga personat kur shkon të bësh shpenzime ose kur jeton në banesë me persona të tjerë që nuk janë të infektuar. Ajo që dua të këshilloj është fakti që këto simptoma që kontrollohen në banesë ne do t'i bëjmë së bashku. Në qoftë se ato përkeqësohen, ne do t'i dërgojmë drejt spitalit këto pacient. Por nuk duhet të egzagjerojmë ose nuk duhet të themi gjëra më tepër nga ato që kemi, sepse shkuarja në spital do të thotë që edhe mund të infektohemi në qoftë se nuk e kemi ne këtë infekcion. Pra, këto janë disa nga këshillat që ne i këshillojmë çdo qytetari shqiptar në këtë moment. Por mbi të gjitha, për çfarë do gjëje që i përket urgjencës mjekësore, informacione për sa i përket ndihmës mjekësore, jeni të lutur të meni 127-ën. Do të keni në kohë reale konsulencën e një profesionisti. Në qoftë se merrni 127-ën dhe ju e gjeni të zënë linjen, ju lutem mos e ulni telefonin, sepse nga disa sekonda në maksimumi disa minuta do të keni një përgjigje nga njësia e koordinimit. Në qoftë se ju e mbyllni telefonin dhe ritentoni, do të kaloni në vendin e fundit të radhës që është krijuar nga sistemi pranë njësisë së koordinimit. Kemi kapacitetet mbi 10.000 thirrje në ditë të përgjigjemi. Në këtë moment kemi arritur të përgjigjemi në ditë deri në 8.300 thirrje, pavarësisht thirrjeve që janë të domosdoshme për 127-ën ose jo. Ju lutem, ndiqni këshillat tona. Ne do të jemi herë mbas here me ju, duke ju përditësuar me të rejat mbi studimet e kësaj sëmundjeje në Republikën e Shqipërisë. Faleminderit.